Rama në burg, Berisha në burg. Rama në burg, Berisha në burg. Nuk e di sa prej jush kanë parë që kam publikuar disa lista patronazhistësh. Janë të tmerruar! Nuk të ndalon telefoni çdo ditë. Të lutem mos më nxjerr, të lutem mos më nxjerr. Imagjinoni, kemi nxjerrë vetëm 20 veta, janë dhe 9280. Po më e çuditshme është që paskan qenë patronazhistat më të mëdhenj, oligarkët. Ata kanë qenë parë që më kanë telefonuar. Na vjedhin dhe na patronazhojnë. Ju lutem çdo kujt që bën marshimin dhe ndihet intimiduar nga videot, filmojni çdo civil që t'i publikojmë me emër, me foto dhe me video. Futuni në faqen shqipërianukshihet.com dhe na dërgoni çdo video dhe na dërgoni çdo intimidim që ju bëhet. Mos harroni edhe diçka. Ju lutem, bëni report Facebookun, Instagramin e këtij kryeministrit korruptuar dhe atij kokcepshit Taulant Balla. Çdo video civili që do filmojmë, do e postojmë. E keni të kot me presione, Rama në burg, Berisha në burg.